Mish, fillimisht, disa lajmet mira. E para, pensionistëve u kemi derdhur në llogarinë e përgjithshme të pensioneve 21 milion dollar. Dhe pensioni tyre do të rritet që këtë muaj përmes indeksimit që natyrisht nuk është shumë, por si do qoftë është më shumë se sa ishte. Dhe ndërkohë po shërbejnë në përshpi të gjithëve barna të rimbursushme I kanë marrë deri tani tek dera 25.657 pensionistë, ndërkohë që skuadrat tona në të gjithë territorin e Republikës në çdo bashki I ndihmojnë për pazarin e për nevojat tjera të gjithë ata që janë të vetmuar dhe që ne nuk do t'i lëmë kurrë vetëm. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka filluar marrjen e aplikimeve online nga të gjitha bizneset e vogla që janë mbyllur për shkak të luftës dhe që do të marrin pagë lufte. Paga e luftës do të derdhet direkt në llogaritë e tyre dhe sot kemi marrë nga bankat garancinë që kemi kërkuar se nuk do të mbajnë asnjë komision për këto paga. Cili dohet në rastin e ti konkret, që është në listën e 60.421 individve që janë identifikuar si përfitus, sepse e kanë mbyllur biznesin, si shkak I luftës, është I lutur të aplikoj në faqen online të drejtorisë përgjithshme të tatimeve, ku deri në orën 4:30, sot, kishin aplikuar 1.852 persona nga hapja e faqes. Dhe me që më kanë pyetur disa që punojnë në kopshte, a shkolla, privat, apo në transport qytetarësh, sqaroj se dhe këto kategori janë përfituese. Gjithnjë, nëse në këto biznese, xhiroja nuk I kalon 140.000 dollarë në vit. Në këtë paketë përfshihen edhe taksitë. Me që shoferi taksish, qesh se njoh shumë prej tyre, më kanë pyetur shpesh gjithashtu a përfitojmë. Po, është gati për lëvrim dhe dy fishi I ndihmës ekonomike për familjet që jetojnë me ndihmë ekonomike, për cilat jemi angazhuar me gjithse që t'u japim mjetet e ekzistencës në këtë luftë. Pra për këdo kategori, plani I shpallur I mbështetjes financiare tani më ka hyrë në zbatim. Dhe të gjithë do të marrin në dorë, qindark për qindark, paratë e premtuara. E dyta, pavarësisht presionit të jashtëzakonshëm mbi familjet dhe mbi ekonominë kombëtare në tërësi, bujësia nuk është ndalur së prodhuari dhe dhënat e doganave për muajin mars, si dhe për tremujorin e parë të këtij viti tregoi një rritje inkurajuese të eksporteve krahasuar me vitin e shkuar. Fatmirësisht fshati është më pak I rrezikuar se qyteti dhe lejimi I punës në fshat plus masat e marrë nga vetë njerëzit, po edhe vetë natyra e asaj pune që e lehtëson shumë distancimin social aq torturues për qytetin, e favorizojnë vazhdimsinë e aktivitetit prodhues, grumbullues, shpërndarës. Patjetër që çekulibrimi I tregjeve ndërkombëtarisht në drejtim kërkesës për disa produkte mbetet sidoqoftë një problem I kësaj lufte që krijon shqetësime jo të vogla në segmentet veçanta të zinxhirit prodhues në fshat, por e përgjithshmja është inkurajuese. E treta, sistemi ynë spitalor deri tani është në gjendje shumë të qëndrueshme. Dhe ky është një lajm I mirë. E ne vazhdojmë furnizimin e stokut luftës për ditë më të këqija nëse do të vinë mos e dhënë Zoti. Ndërkohë mjekët dhe infermierët që janë në vijën e zjarrit do të marrin këto ditë pagën mujore, siç e marrin zakonisht, dhe siç e kemi premtuar do të kenë në llogarinë e tyre plus pagës 1000 euro. Ndërsa personeli mbështetës I luftës së tyre, aty në vijën e zjarrit, dhe tek sanitarët e shoferët e urgjencës kombëtare do të kenë në llogarinë e këtij muaji
500 euro plus pagës. Deri kur mbaroi lufta dhe deri kur pacienti i fundit me COVID-19 të lërë spitalet tona, të gjithë këta do të vazhdojnë të paguhen po kështu. Dhe tani, unë të themi me plot gojën se masat shtrënguese në kanë ndihmuar jashtëzakonisht. Jashtëzakonisht. Në uljen e agresivitetit armikut, që gjatë kësaj faze në ka dëmtuar më pak se sa vetë parashikimet tona më optimiste. Prandaj faleminderit, faleminderit, faleminderit nga zemra, përgjithsisht, që të gjithëve ju që keni bërë të mundur këtë arritje, e cila është realisht deri tani madhështore. Krahasoheni tani me katastrofën ku mund gjendeshim, nëse nuk do të kishim marrë masat, apo nëse ju nuk do të kishit rezistuar kaq super mirë. Larg qoftë për vetlidhjen e ngushtë me Italinë, jo vetëm do ishim duke numëruar mbi 100 të vdekur tani që flasim, po do ishim duke përjetuar të merrin e mira të vdekur deri në fund luftës. Por kjo s'do thotë se katastrofa është shmangur përfundimisht dhe mos o Zot që të lëshojmë veten tani kur lufta nuk u shenden mes. Se pastaj do hidhnim në det gjithë të përpjekje kolosale që po bëjmë si popull në çdo familje dhe që s'ka fjalë tjetër përveç se madhështore. Edhe që nuk është e lehtë të vazhdojmë kështu. Madje është shumë e vështirë. Por nuk kemi asnjë rrugë tjetër. Dhe njëkohësisht nuk dua i lutem të entuziazmoj askënd para kohë sepse s'ka vend për entuziazëm. Dua t'ju informoj se ne po detajojmë një plan të lehtësimit gradual të masave që do të hyjë në zbatim më njëherë sapo të shohim fillimin e rënjes kurbës të të infektuar. Nuk e di dhe nuk na e thot dot në fakt as në Shqipëri, po askund në botë, askush se kur do të ndodhë kjo. Por dim që deri në mes prillit ne do të mësojmë dhe do të kuptojmë shumë mbi sa thellë është shtrirë ky armik i padukshëm mes nesh. Ndërkohë po studiojmë disa lehtësime të lëvizjes që do i kemi gati me ndihmën e Zotit, duke filluar me pikatore nga java e ardhshme, po që se numrat deri të dielën do të na lejojnë ta marrim konsiderat përdorimin e pikatorës. Prisnim një kërcim numrave në javën që lam pas, mirë po nuk ndodhi as në këto ditë, çka na bën disi më optimist se sa ishim në nisje. Por kjo nuk do të thot asgjë, ju lutem, sot për sot. Prandaj vigjilencë dhe rezistencë. Pa u lodhur dhe pa u mërzitur, sa do e vështirë është kjo, por me forcë dhe me besim të madh. Se fati i kësaj lufte nuk varet vetëm nga ky armik agresiv i padukshëm, po dhe nga rezistenca jonë. Durimi dhe motivimi ynë. Çdo ditë, pa menduar po nesër çfarë do bëhet. Duhet të jetojmë me ditën, jo me javën, as me muajin. Sepse ndryshe nuk është fituar asnjë luftë historinë e njerëzimit dhe nuk e fitojmë dot këtë luftë. E di mirë dhe e dëgjoj me kumbim në vesh, në mendje, në shpirt, vuajtjen e shumë kujt që po përjeton shtrëngimin e rrypit ekonomikisht. Jini të sigurt se unë do të bëj gjithçka që është në mundësitë e kësaj shtëpie përbashkët, për të mos lënë askënd vetëm në përballjen me rëndesën ekonomike që po sjell kjo luftë duke kërcënuar ekzistencën. Por receta magjike nuk ka. Dhe kush i propozon në Mexhelis? Ca lloj recetash me lek në dorë për të madhe të vogël? Ose vjen nga rruga e piramidave, që ju kujtohet gjithë se si e hodhën erë mbarë Shqipërinë, ose s'di çfarë flet, se nuk ka asnjë përgjegjësi për t'i vënë në jetë ato receta sa që sharake, aq rëmuindjellëse. Ose pastaj për ton të ndroj pllakën e harruar mbi gramafon qysh para fillimit të luftës. Ne sot kemi bërë edhe një takim me bankat. Dhe kemi marrë
garancinë se instrumenti financiar i garancisë sovranë të qeverisë, 100 milion dolarë, në dispozicion të kompanive për të paguar punojësit që nuk shkojnë dot në punë, do të funksionoj me njëherë. Ashtu si kundër, jemi garantuar se dhe shtyrja e kësteve të kredive për 3 muaj do të bëhet siç e kemi urdhëruar bashkarisht me guvernatorin e Bankës Qendrore. Edhe mirë që ka pasur plot raste hasjesh në probleme me bankat, prandaj po e theksoj, duke u lutur për durim dhe besim, sepse ne jemi zgjuar edhe kur ju shkoni të flini pas ditës gjatë të rezistencës. Edhe mirë po ashtu që kemi një problem real në ata që punonin në Zez e i tani rrinë në shtëpi. Por miq, ne nuk mund bëjmë dot asgjë sëmbyllur edhe në të drejtim. Nuk ndajmë dot sëmbyllur ne një ndim për kë punonte në Zez, sepse pastaj bie që të vi kushdo dhe të thotë mi jepni edhe mua një pag lufte se unë kam punuar në Zez. Ne pa diskutim, mund t'ju ndihmojmë, ama vetëm nëse ju na i hapni sytë dhe na tregoni se ku keni punuar në Zez, në cilën kompani, apo në cilin biznes, dhe kush ju ka paguar në Zez. Dhe kjo jo për të penalizuar punëdhënësit për shkeljen e rëndë që kanë bërë, duke ju mbajtur në Zez, por për të verifikuar rastin dhe për t'ju dhënë hakun. E di mirë edhe që shumë punojësve po u shkurtohet puna dhe plotë si përmarës u thonë s'kam qa bëj, ikë në shtëpi. Ndërkohë që shumë gjinkalla ja kanë marrë avazit se ne duhet të shkojmë për te garancisë sovrane për kompanitë, sepse si pas tyre ato nuk dhe shfrytëzojnë garancinë sovrane. Në base, do të na duhet të shkojmë edhe për te i garancisë sovranë. Nuk është diçka që nuk e kemi parashikuar, por jo sot dhe jo sëmbyllur. Sepse spari duhet dhe do të analizojmë gjatë 10 ditëve të ardhshme sjelljen e kompanive në raport me instrumentin që ju kemi vënë në dispozicion. Dhe së dyti, ne nuk e dim sa do zgjasë kjo luftë. E kemi të qartë që edhe një vit po të zgjas, kategorive që do të derdhim në llogari parat gjatë këtyre 10 ditëve, do t'u derdhim deri në fundin e luftës pavarësisht kozgjatës saj. Ndërsa, përfituesit e mundshëm nga zgjerimi i paketës mbështetëse, do t'i përcaktojmë jo më parë se sa 15 prilli, sepse duhet shojmë me pa tjetër të dhënat nga fronti i luftës, që të mos bëjmë e sape pa hangjiun, kur i thonë, si ato që i digjoni rëndom në për televizor, kur flitet si nga hëna, dhe jo si nga lagja më e varfër e Europës, ku gjëndet edhe shpia jonë, Shqipëria. Imaginoni si kur në familjen tuaj, ti hyni dhe ti mbaroni për një ditë, ato që keni në shpi për një javë, se çfarë ndodh në ditën e 4-të, e lëre pastaj se si mund shkojmë punët në ditën e 7-të. Ne po punojmë intensivisht për të siguruar edhe financime nga jashtë vendit. Por lufta që na ka zënë derën nuk është as lokale, as rajonale, por është një luftë botërore, është lufta e tretë botërore. Dhe kanalet e financimit përmes bankave të huaja apo institucioneve të tjera financiare nuk janë zgjeruar, por janë shumë më të ngushta se ç'ishin përpara shpërthimit të luftës. Të gjithë po shohin shtëpinë e tyre dhe taksiratet e vendeve të mëdha, e vendeve shumë më të fuqishme ekonomikisht, sado paradoksale duket, janë edhe më të mëdha se sa taksiratet tona në një sens. Pse? Sepse ne jemi mësuar me pak. Dhe do bëjmë si do bëjmë, ne do dalim më të mirë dhe më të fortë në fund. Po,
Për te atyre që shikoni në për televizor dhe miliardave që jepe në për lajme, si kur u derdhen lumë në për gjepat e popujve, shumë kujt që është mësuar me më shumë, do t'i duhet të knaqet me shumë më pak, minimalisht deri ku lufta të mbaroj. Si do qoftë, unë jam optimist, se ne do të sigurojmë edhe financimet shtes që na nevojiten për të qenë më pak të shtrënguar edhe në periudhën më pas zgjerimit të paketës, duke u siguruar ama se kozgjatja sa do e madhe, se s'mund ta parashikojmë dot, nuk do na gjej kurse si të papërgatitur. Në asnjë luftë nuk pretendohet për jetesë, po luftohet për ekzistencë. Prandaj jeta e secilit prej nesh, prej jush dhe familjarëve tanë është prioriteti i prioriteteve. Ekonomia bie, ekonomia ngrihet, të vdekurit nuk ringjallë. Për bukë nuk ka vdekur kur asnjë shqiptar dhe nuk do vdes askush për bukë, asnjë në të luftë. Ku kur themi bukë, flasim për bukë, jo për dreka e darka si zakonisht në kohët normale. Kështu që do më lejonit ju a kujtoj prap, dhe pastaj prap, dhe pastaj prap, se në këtë vënd, kur ishte shumë më i varfër se sot, u vran 28.000 njerëz, dhe askush nuk vdih për bukë, dhe as nuk kishte ku ta ankohej, se jo vetëm s'kishte Facebook për të shkruar po vdes për bukë, qa bëhet kështu më rjau në faqen e kryeministrit, po qeverinë e kishin ata që i shërbenin armikut, jo popullit. Ja u them këtë, sepse lufta është reale, edhe sepse armiku është i padukshëm. Mundësia e malit me viktima është reale, edhe pse mali sot duket i pamundur, por reale janë ama edhe vuajtja juaj, edhe përkushtimi im total për ju. Asnjë dyshim për këtë. Jam këtu bashkë me tjerët që t'ju mbrojmë me çdo kusht dhe t'ju nxjerr të gjithëve shëndoshë mirë, gati për t'u ringritur nga kjo luftë. Dhe ne do ringrihemi nga kjo luftë, prandaj durim, durim, durim dhe besim të pantundur që Zoti i shqiptarëve është i madh.